Shtëpia VIP pushtohet nga një tjetër dron, ja çfarë ishte shkruar për Luizin dhe Kjaratiton që friksoi banorët. Ai është shëndruar në një nga personazhet më të pëlqyer në publik, sa i përket lojës së tij brenda shtëpisë VIP. Bëhet fjala për këngëtarin shkodran Luiz Eli, i cili tashmë ka fituar zemrat e të gjithëve. Artisti deri më tani është befasuar me dron të shumë nga miqt dhe ata që e përcjellin vazhdimisht. Dhe kështu ditën e sot me banori i shtëpisë VIP është surprizuar sërisht me një dron që sillej në për shtëpinë më të famshme të Shqipërisë. Luiz, shqiptarët të kanë zemër, shkruhej në dron bashkangjitur një fotografi të ti edhe të shmë të dashurës të ti Kjara Titos. Kujtojmë që Kjara, Luizi dhe Bledi janë në nominim. Ky gest nga fansat e çiftit e ka trembur Bledin. Luizi ka thyer tashmë çdo rekord në rrjetet sociale dhe ka kaluar miliardin e parë në TikTok. Veç kësaj, fansat për të e kanë shprehur dashurinë në mënyra të ndryshme, madje edhe me tatuazhe.